Edhe moj. Përshëndetje, unë jam Era Rusi dhe këto janë përgjigjet e mia për After Party me Luana Vjollcës. Të punon shport. Më mirë me të dhe fukara duke punuar për të bërë të pasur. Për momentin, muzik për shpirtin, duke alternuar dhe me shpirtin e publikut. Tjetër? Ka në një pyetje për mua këto, apo janë gjitha pyetjet në çift? Tjetër? Shqipëri. A mund t'i kalem të pjete për e seksi? Po familje do t'a marrë dhe shqipëri, që shqipëri më mirë. Janë shumë të ndryshëm. Këto ishin përgjigjet e mia për aq sa mundja të përgjigjesha. Faleminderit që na ndoqët, faleminderit që ndiqni muzikën time. Mos harroni subscribe Luana Vjollca.